5.3 milion euro janë investime që qeveria e Serbisë i ka bërë në shkollat me nxënës serb në Luginën e Preshevës, ndërkaq të gjitha projektet ku mësojnë fëmijët shqiptar i ka refuzuar. Po ja paraqes një pamje të shkollës fillore në Infrashëri në Gojanoc, e cila ka projekt dokumentacionin edhe cila ka konkuruar në Ministrinë e Arsimit në Serbi, por kjo kërkesë nuk është pranuar nga Ministria e Arsimit. Kulmi i kësaj shkolle është me azbest, elemente që janë vërtetuar se janë kancerogjene. Ky është vetëm njëri nga faktet me të cilën është ballafaquar ministre e Arsimit të Serbisë Slavica Djukic Dejanović në një takim me kryetarin e Këshillit Kombëtar Shqiptar Nevzat Lutfiu. Unë di që investimet e fundit të qeverisë së Serbisë tek shkollet me mësim në gjuhën serbe kalojnë shifrën e 5.3 milion eurove dhe unë dina jashtëzakonisht mirë që nxënësit serb të qytetit tonë do të kenë kushte shumë të mira për vazhdimin e mësim nxënës. Por unë besoj se një drejt të njëjtë, të barabartë e meritojnë edhe nxënësit shqiptarë. Dresa Lutfiu ka ballafaquar me argumente ministrën Dejanović, përfaqësues nga kabineti i saj, kanë kërkuar nga ekipi RTK-s që të dalë nga takimi. E pyetur nga Radio Televizioni i Kosovës nëse mos investimi në shkollat shqipe në Luginë të Preshevës paraqet diskriminim, ministresha Djukic Dejanović ka thënë se secili fëmijë serbi për ta është i vlefshëm. Ndryshe nxënësit shqiptar në Luginë të Preshevës kanë probleme edhe me përkthimin e teksteve mësimore, derisa diplomat e Kosovës nuk njihen ende. Tema këto që janë diskutuar me kryetarin Lutfiu dhe ministres Djukic Dejanović.